U vran luftarët ma të zot, luftarët ma të devotshëm që o konë për ne, o konë kijamet, o konë tmerr, o konë tmerr, o konë Ramushi, shka keni, hajde, hajde, shku, të shku, krejt ke m'u vra, e mi në luft, krejt ke m'u vra, haj, Dauti, pse që dy këndojke, haj, lumi ti për veti, kanë thonë, vaj burrit të kona, Dauti kishte tërhek kufomat, Mo qysh i ka tërhek ai, Zoti e din, fyt në fyt me shki. E tona trup njerit mi shti n'dhe, s'kish ma kiamet, po shka me bo. Dhe aty kish pas edhe, ka ra në prit Toni Shkëlzeni me atë grupin e ushtarëve, ka ra në prit se një pjesë e popullatës ishte strehu një farë gryke atje, Duboçaku thirrke, edhe tash ai për me shku mi shpëtu ata mos m'u bo masakër aty, ata kishin pa formu prita, edhe ra në prit, po luftu, mo dhëm për dhëm, mo luftu aty, derisa, nështë me siguri keni dëgju edhe emisionet që kanë rrëfy ushtarët Dauti, gjeneralet, gjithë ata, aty e konë një luftë e tmerrshme. Edhe u vran luftarët ma të zot, luftarët ma të devotshëm që o konë për ne, o konë kiamet, o konë tmerr, o konë tmerr, o konë, e beson Zotin, ka i kemi varros, bile, s'më ishim munal, adin, e Ramushi, shka keni, hajde, hajde, shku, të shku, krejt ke m'u vra, e mi në luft, krejt ke m'u vra, haj, Dauti, pse që dy këndojke, haj, lumi ti për veti, shka me bo, bo, njeri fort, njeri, ashtu, ishte një farë të mirë, mirë po u dashke prap me vazhdu punën, këndojke, po, se, e nuk është që s'ju ka dhimë, po, qa me bo, kanë thonë, vaj burrit të kona, plest. Po tash me ta thonë të vërtetën, unë jem konë në pozicion me ushtarët mit anej ka Vranoci, se a ditë me mëngjes, i kena do detyrat, thirret një farë proni atje, një farë maznikit, e, Butaja thirret, se na kur erdhëm prej Istogit anena, atë natë e bëm në Buqan, atër kalum Bistricin edhe dulim Butaja, për me marrë maznikin e me shku tuj pastru terenin, edhe me mëngjes e bom planin, Shkëlzeni, lavdi i koft, ai mu më caktoi, tha, kisha bukur shumë ushtar, tha, ti merre që të krahin ka Lugi Baranë, dhe më thënë, dej tu Vranoci atje, e, ne i dav detyrat, edhe aty e bom një farë, bile, e konë një djalë i Strelcit, si u qujke, i mshojke fletës dushkit, një farë melodia, dhe nështu na dha shpirt diqysh me atë vade, Shkëlzeni, e di ku e nxurr fyllin e ka pas, tha, që e fylli halal të kohë, tha. Rabosha e thërshin, a ka pas emnin Rabosha, Rabushi, e ja dha fyllin. Atine, a i mora ata ushtarët e vetë edhe mësyn anej ka Zhebeli atje, ku ishin aja pjesa e popullatës, ishin strehum, na gjithkush në ato drejtimet e veta, edhe veç u një të një ndigjum në ato një gjujte, po nuk dishim ka se ishim një distancë bukur e gjatë. Edhe, po më vjen mu një djalë, ma kish qu, në uti, shko thirre, shkova unë, shka ko s'më kallzojke, shka ko bre burr, hajde të ka thirrë. Nuk më kallzojke si në vra burr, atin tash se ai të mundu me majt kështu, kur shkoj, i kishin tërhek këta, Dauti i kish tërhek kufomat, mo qysh i ka tërhek ai, Zoti e din, fyt në fyt me shki, i ka tërhek kufomat, se një të plagosin e prun, po marrën një monaj, ai ish i plagosin në rëndë, edhe shkum aty tash u dashkim mi vorros. E gjetë një farë rrugë, ish një farë rrugicë kështu, Ish me dushk, ish qashtu edhe vendos që aty mi vorros. Sa mujti mi ha pak ato, e, bile, dikush ja dha një qeba, tha jo, hiq, hiq tha, se qebet në vynë. Ashtu, qashtu, me qysh ish ma i vorrosëm ato kufomt me dush i mlun pak e bon, si mos mu, mos mu diktu, a din. E, o kon, o kon shtirë, o kon shtirë, me thonë të vërtetën se s'po muj nashta mu. E tona trup njerit mi shtinë dhe s'kish ma kiamet, po shka më bo. Dhe aty kish pas edhe.